Përshëndetje dhe faleminderit që po shikoni këtë video. Sot do t'u tregoj se si mbillet paper white. Kjo lule që është brenda në stinën e dimrit dhe veçanarisht është shumë e bukur kur ai lulëzon në Christmas, në Krishtlindje, me lule të bardha, shumë të gëzueshme edhe delikate. Këtë paper white ju mund ta mbillni në gur, mund ta mbillni në ujë ose në vazo me dhe. Unë personalisht e kam bjell në gur. Këtë paper white e kam bjell 3 javë para dhe përdora një vazo që është e bukur për Krishtlindje, po ju mund të përdorni çdo lloj en vazo ose gjë ose ndonjë gjë antike që keni në shtëpi, që jetë e këndshme, që jetë edhe më kreative. Kjo u mboll para 3 javësh dhe siç e shikoni tani, këto kërcelli është rritur dhe besoj pas një jave kjo do të çeli lule të bardha. Do ju tregoj këtë që kam mbjell sot, që sapo i vura tani gurët dhe do ju tregoj konkretisht gurët që kam vënë. Këta janë gurët të bardhë që vura. Edhe pasi e mbulova me gurë këtë enën që shikoni, i vura këto që janë si qep ujka. Mos harroni, pjesën kjo që është, kjo është pjesa lartë, do ta vini gjithmonë lart këtë të qep ujkës. Kurse këto që janë në këto që janë poshtë, janë si fije floku të holla fare, këto do t'i vini në gur. Do më thënë mos harroni, kjo është pjesa e lartë, kurse këto që janë si fije floku, këto janë rrenja faktikisht që vjen në ujë. Pasi i vini afër njëra tjetrës, do të mbushim me ujë. Por është shumë e rëndësishme, do vetëm kjo pjesa e rënjes, këto që janë fije floku, këto të vije në ujë. Ose po që se ujë arrin këtë qep ujkën, thjesht shumë, shumë pak të lagjet kjo qep ujka, sepse ajo po u lakë shumë, ajo do të kalbe dhe nuk e duam të gjë. Që të ketë rënjë të forta, sepse paper white, kjo lulja, rritet në kërcel shumë të gjatë dhe ne do duam që ato të jenë të drejt kërcel, kërcejnë, i lëm javën e parë, i lëm në një vënd të erët, për shumë si poshtë lavamanit, dhe pastaj i marim, i vëm në një vënd plot dritë, por e mira që mos të ketë temperaturë shumë të lartë. Kjo lulja që quhet paper white nuk e pëlqen temperaturën e nxehtë. Edhe pas një muaj, ne do shikojmë që të rritet, të fillojë të lulëzojë lule të bardha. Mos harroni që ta uisni shpesh herë, në çdo mbase 5 ditë ose një javë, por mos keni, do të thënë, keni parasysh mos të mbulohet me ujë pjesa e qep ujkës. Thjesht rënja të jetë në ujë. Për qëllim dekorimi që të duken bukur, këtu rreth e qarë këtyre qep ujkave mund të vini kokopisha që do duken shumë bukur në tani për Krishtlindjet. Në rast se ju pëlqeu kjo video dhe do të deshët të mësoni gjëra të ndryshme rreth kopshtit ose bimëve të ndryshme, mos harroni të nënshkruani në kanalin tim Valbona Lavdari My Journey. Ju faleminderit.